ndrojmë kanal, do të shkojmë tek Sultan TV, aty ku na presin ata të dy të cilët për momentin po shohin disa imazhe personale. Për më tepër, ndjekim Kapo Kaplani dhe Hekrin. Si, po si do e marja të e mu, si do e marja të e? Si ko do marja e shukë mu, si, si e mu, si, si ve cik mu, si ve cik mu, si se do marja e, si ve mu, si. Po, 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 po. Po kjo është kokra e, se s'du t'ja zem. Ka një dronë të shuot, një njës një dake, me këta do marë të ota je. Lere zemba ka i kur truri, lere po të them. Qa i ka i truri, qa i truri të e la? Rama ik. Po qartë të themo, qartë të themo, qartë më ka i kur vidha, jam i shkarë. Shko më ka me ndronë me shkët për ti, që shkymo, ku shë shkymo, ku shë shkymo? Ata shori është. Ja, ma po kur të bi ka femra në kokë e qenë ka e quditshme, ma as pjët teatri se është, se është putane se s'dua ta them. Ta është të po mi ke vidha. E ti shketi, e ta marri e la, e kemi shok, e ta marri e la, atë e ka vendos ta marri. Ka të marri, Rulia. E, Rulia ta marri këta. Qartë thua ti, më e kemi shok, më e, kemi bërë burgun bashkë me ata, e kemi grup buke. Një, e dyta, hajdi këtu. Qa? E kam pasur unë. Qa? E treta, hajdi qik. Ja që një vetë. E kam pasur unë të. Ti... Se sa të nga botë? Ku po shkon kjo botë? Mu ke di asë njëri. Rama ik. E pas ka patur dhe ky për kërë. Po bashkë, ja bashkë. Në që muaj e ke patur tja? Ma spril. E thash se djetori janar. Ku ma ka ishur vidhe kjo? Po ka ma? Po hanë në qikë bukë, ma ne i gjellë me lukë, ne i gjellë. Se këtë rëti të vetëm drogë, ma vetëm drogë. Ik ma lemra, doa bukën, doa pesticide unë, kimikate. E vetë nga gjë që është bjo në Shqipëri, droga është. Ka, që mori të një? Pu, qartë i zemi? Qa të zemi, që të zemi? Rama i këthoj, di unë që të zemi? Që të zemi? Do i zemi, no, do i tregojmë, do i tregojmë, nuk e në qëpen. Qartë i zoshë, ma i, se mos ja thua troqëre, gomar. Halo! Haku i hadë, hadë, kësë të din, hadë! Sjeti, apa, si ka lutë? E, Rulli, ku e? E, reva qura, pa pjetë burgu, të e rakeri, klosh për vla. Do një mori vlajtë, shi kanë trasme me këto kamerat, me këto gjora, do një mori jutë, shi. A që me këto varëse si që nge... Ja, ja, durat për vlajtë tim. E, grabita gji, nga ato atje fratë dagu. E, kuqa. Do me dhe do kamerat për dasme, ne? Papa, i do kamerat dhe, ale veç me jubë kamerat. Pa, Rulli, gjë këtu. Do më rëtosh, e? E, për dagu. Dhe marrës, e? Do martohet për qa, do rrisit ty e që ta bëjt me gjithë shifa i beqare. Qe, që të kejt ta bëjt me gjithë? Po se martohet e ta bëjt me gjithë kë martohet, pëse? Qa deshe me thonë me këte mua beti? E pëse vedorë me la pa ti? Du ta vedorë, pëse qa keti? Po ti ku ti të regon kishën ti? Ty më ta të regon kishën, qa jetë? Vajtë, martohës, po vajtë, ku të regon kishën ku martohës? Qa sot këmë, e? Një sekund, një sekund, adë më këtu një radë, më lere më të dole, a ikë më të i qatë, ikë. Ashi, e këndare me ndinë, do e marrë këte qupër, e? Po ka, po pëse pa ma vo fiksime në ti, e kom grua vla. E kom grua, bu. E ke parë mirë këtë grua të atë të Një sekund, një sekund. Se mbremë, për shemë, ka qenë një pop kjo mbremë? Po, vla, ka qenë me i ditë lidi, me ta shoqe, ku diut qa, ka qenë. Orë, qa për pysi këshu se për fiksoni fare, burë? Po, jo se... Dhe gjo, ka një shoqka, jo dhe për pysin për vetën tonën e prandaj, shikaj qikë se kemi... E, se ka një shoqe, jo që... E kemi të filmuar për kokën ti, ja. Ja, vla, kjo është tu se i, vla. Po ka lezet me ta pasyre, ma burin dhe, qa boti, ma, e? Shefe, një, shefe ti, ma, o ti, ekra, shefe ti, ma, shefe. Nuk i shof gratë e botës, unë. Ore, shefe ti të shikoti, o, po t'ja bleje, shefe, me këta sedrat e smua, shefe, ma, shefe, shefe. Ba e me gjithë mu të shi, duke pak ti, ke për të fiksu, në vetë, ke për të martu me në gjore. E, po ti? Jo,
jam gati të martohem me këto kështu, ja, jam gati. Je gati ti? Ja. Po jene poros, pra ne se gati ti. Kujtë të leporoshe? Një sekundë, një sekundë, një sekundë, rull, dalë më një sekundë. Nuk është gati se se është leporoshe. Nuk është gati se s'ka pal të t'i blirë nuse se do vitë dimri, pra ndaj s'ka leka. Po falë pra. Se s'ka leka, rama ik. Ora se s'po mërë vesh asë gjotë, që ka më vla? Ja pre shkojë që ke një tjetër. Ora shive, shive se, po kërkojme atë shoqen tonë, po shive, shive, shive që të tjetër. Ja më vla, nuse i më është, që ka? Shumë më vla. Ore pësa dhe do hiki herët se mdhep koka, du me hiki herët, qa ka këtu më burë, se s'pore borë vesh, ore qa burë ju më dhe, qa se pa fiksori fare më burë. Ore mira ti po qarë shea ti më. Qa shofe gru ti me shofe se fiksove fare më burë. Ore po hotel, le zonë di më hotel atja. O ka shku të kërkoj punë dhe, që këmë a petë. E! O pashka, ka pa. Po mirë më ka shkuar të kërkoj e punë, pa në 12 natës. 12 natës, ka janë, 12 natës. Pa bima, kjo është i gjërat, pa edhe ti u bore i gjërat fare. I gjërat, ka po. Qa bërë që më ka shku, më dhe, ka shku 12 natës, ka edhe tur të tretë, më burë. Rama ik. Qa, o, gjokë të... O, që të e beqë të kam pasur në qëri për përko këtime, ha? Si? Ore, ka edhe tur të tretë pura, vla, se gru, po e leshpi, ku si shko merja, ma mi të punoj e burë. Punoj, ha? Rama ik përko këtende. Po e se... Po më fiksori fare, si është mua beti, se s'po e morë vesh fare, burë. Qa, po, po, qa, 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 hepa, qa, qa. Shire, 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 shire. Rama i këto është i përko këtende. Mirë, mo, kjo është nusja, po i ku sheshtë, mo. Pas keni bë montaje. E, ala me këto i trigat e burgu të kilat mua betet e rejash, ka po se pritë që për te e të beton. Kurse me aty do foli ma vol, luk të alej, luk të alej, do foli ma vol me aty. O, për linda, ma se këpët aty ti, atër shifera. Rama ik. Rama ik, të të vendës! Qarë duamu, qarë duamu!